자, 삶을. Vërtrek, por o si ta pizë të proper pizza. Edhe... Ta-ta-ta-taan, por o si ta maqon, se kjo është e preferuara ime o njerës, që pëse nuk e dini, është super, super, super e mirë. Sepse është pizë meksikane, dhe pas karatë shumë në zetë, du të rruga 5 maj. Ajde, ajde, ta hamë një tani sa pëtiqëm. Kështë e vajtër me ndja keqë. Ajde, Ruqi, ajde, se do hamë pizë. Pizza. Kjo është pizza më e mirë. Super e mirë. Angra pizzën, më lava, edhe them që tani të aplikoj një mask tek pjesa e hundës për të hequr pikat e zeza. Sepse fytyra ime ka shumë nevojë për një mask. Nuk e di nëse kjo bën punë. Se po bën një vit që e kam bler edhe nuk e se ishte ndë një wow. Po më mirë të aplikojmë se sa pas një gjë që kështu të përdorë. Mund të bëni edhe me vezë, me të bardën e vezës dhe me facolet që vendosë në tek pjesë e hundës. Unë e kam provuar dhe realisht ka efekt, po sot përdorë një mask. Shikoni sa një gjyrë të bukur ka u, në po bën një fluk, një fluck. Shikoni. Si arë. Tata, ka një hund floriri, realisht. E aplikoha vetëm të këpjës e hundës, se nuk doja të aplikoha në fityrë, se kush e ti ndonë në i gjithë ma të sarohet fityra. Dhe ka një aromë shumë të rëndë, si aromë alkoholi, nuk e di me qërë është bërë. Por, ja të presim disa minuta, diri sa të thahet. Një përqenë hunda ime. Tani do e heqim, edhe ja, një, dy të kap. Au! Edhe një qik. Një, dy. Uff, të dhim ka. Ska heqër qime. Që pik të zez? As një pik të zez. Qimet më ka heqër, po jo pik të zez, se di. E kam shumë e më të butë. Okej. Unë këtë maskën e kam marrë tek euro njëshi edhe tek 1.1 euro. Edhe kishte 5 copë, do me thonë. Shumë mirë. Tani është 1.3 euro, se më sërë akoma. E s'kam blerë në një që 1.6 lekë, se më duken shumë lekë tani. Ta i kishke qikë pasqyrë. A ka ndojë ndryshim? Unë tani të bëj supë me peshk, kam vendosur ujë dhe gjysëm peshku. Dhe ta lë të zjej për gati 20 minuta. Le hedhim dhe pak vaj ullirë që të kryoj pak yndyrë. Ja dhe perimet që po përdor për supën. Këtu kam peshkun që kam hequr nga halat dhe kam pastru. Këtu kam zjerë perimet që ju tregova me lëngun e peshkut. Ju sugjeroj që karotën të bëni ashtu si e kësha bërun me... Dhe me thënë të vogël, se s'po më vjen tani, e do t'jedin dhe peshkun. Të grirë, do me thënë. Edhe të prerë, por edhe të grirë me rënde. Edhim peshkun. Do i edhim pak majdanoz, dhe duket super, super e shishme. Nuk e di tani në shia. I hodha edhe limon, pak vaj, edhe që të hajë, se realisht supa e peshkut hajët shumë në verë. Dhe një recetë e thjeshtë që ta përnit e ju në shtëpi. Haru, mëngjes. Mëngjes. O dritë. Ajo! Hej, hej, mirë se erdhët në ditën e dytë të vlogut. Kam veshur këto pantallonat që bleva tek Zara, një kanat tjere e thjesht, por është e bukur mbrapa, se është kështu. Nga dhe kuka e ngrot. E kam hapë, e kam presi qenë po. E është i donë të dykoret. E nëse që kërë. Pa të këllë. Super
Këtë kam nevoju, bukë me gjallë. Pisë fare për këtë. Më bëra gati tamam, se hëngra bukë se sot dhjerë si bukë të ngrotë, e tani do dalim ndoshta nga treni. Vendosa edhe këtë brezoren që e kam bler tek një dyqan vjet aty tek Ringo, që po mbyllej edhe e kam marr diku 1000 lekë, më duket. Është shumë cute. Edhe ja kështu. Bëra edhe këtë gjën të sytë që t'ju tregoj tani. Këto dy pika ndoshta është një budallik, më duket që më ka dalë syri këtej përposht. Po nice. Po shikoja atë Erlit edhe kishte bërë një nga ato vajzat, thash ta bëja unë. Nuk më shkon e di, por nuk do e fshi. Se herë si doli, po flak mbeturinat. Dhe unë jam e Vanesë gjithmonë. Për dark po bëj quinoa me perime dhe filet topule, sepse ka goxha fiber edhe më ndihmon shumë për kolitin. Dhe shumë e sugjerueshme që të konsumoni quinoa prandaj bëra këtë tenxherën. Tu kam perimet edhe fileton e pulës. Ja, dhe darka ime është gati. Do e të razojmë e do të shijojmë si një salat të shëndetshme. Mirë më mëngjes, unë tani hëngra pak kos me kastraveca, sepse nuk duhet që ta rëndoj shumë barkun, dhe po ju tregoj një çaj që po bëj për kolitin. Qofse e dini, unë huaj nga koliti, unë nga koliti, nga zora irrituar, edhe po bëj një çaj për të qetësuar dhimbjet, sepse kam pasur goxha dhimbje dhe prandaj nuk kam qenë ka shumë aktive për të xhiruar dhe për t'u marrë me vete kudo. Plus nuk kam bërë ndonjë gjë interesante, dje isha tek në spital, te spitali amerikan, bëra një vizitë përgjithshme dhe nuk është se më tha ndonjë gjë, thjesht duhet të bëja prapë analiza, si të gjako, të urinës komplet dhe disa të tjera. Por ato i kam bërë dhe thjesht kam marrë kur për zorën e irrituar. Dhe ju tregoj një latë tani që po bëj. Ja, çaj që është kastile për kolitin. I kam hedhur 3 çajra të ndryshëm. Një quhet direkt çaj për kolitin, edhe për zorën e irrituar, edhe shpresoj që të më ndihmojë. Kjo është dreka ime, kam bërë salat me quinoa, fileto pule, kam hedhur rukola, domate, kastravec dhe pak pare qep, se nuk është se bën mirë, thjesht për shije dhe për sa më shumë perime, edhe këtë do haj, kam hedhur lëngë limoni, me kripe dhe me vaj ulliri. Dhe një dola, po iki pak në market që të ble disa gjëra. Të bëjmë pak pazar, do me thënë. Qëfar mora në market, fileto pule, 2800 lek, nga këto biskotat me fiber, edhe salat, karot edhe një kungull që të bëj një sup. Ja dhe perime dhe filetoja që do përdor për supën, do i skuq pak fare, pa vaj, të gjitha këto pëse u t'i hedh uj, dhe në fund fare në qofë se nuk ka dalë trash, do t'i hedhë një dorë oriz. Supa dhe salata jeshile pa bukë, sepse nuk në bëm fare mirë buka. Hej, përshëndetje nga dita 100 e vlogut, se nuk e kam edituar, ma dirë nuk kam gjëruar fare, ka qa keni parë ju. Dua ta shpjegoj pak më shumë që para 3 ditësh më kapën kriza shumë të mëdha të barkut dhe vajta u vizitova edhe më thanë që e ke edhe nga keqëshyerja, pa ndë dosjen time që kisha bërë të gjitha analizat dhe më thanë që duhet përsërisësh përsëri analizat dhe të shofim, duhet bësh prap kontrol eko për
për të gjitha gjërat që ke, domethënë, sepse normale që dyshojnë se un kam kolit, kam probleme zorrët, ndoshta kam zorrën e irrituar, nuk e di. Edhe u qetësova, po mbaj një dietë, një regjim shumë të shëndetshëm, mersisht, nuk duhet të konsumoj gluten, qumësht, disa gjëra të tjera, edhe perime ka goxha që nuk duhet të konsumoj, dhe frutat, jam shumë se 3 fruta në ditë. Këto fruta nuk duhet të jenë as fik, as rrush, apo fruta me fara të mëdha, domethënë ka goxha gjëra. Edhe po mendohem që ta zbatoj, edhe realisht kam ndjerë super super ndryshim, dhe më tha doktoresha që nëse ke probleme irritimi në stil jetese, as nuk ka asnjë kur dhe asnjë trajtim që mund të bësh. Kam pirë edhe shumë ujë me limon, sepse më ndihmon, dhe ujë me ufull. Gjithashtu kam bërë datë çajin që nuk e di, më ka ndihmuar shumë. Është çaj kastile për kolitin. Edhe në që ose keni këto probleme, pse jo, apo keni ndonjë person, ti thoni disa gjëra që mua realisht më kanë ndihmuar dhe sot nuk kam fare dhimbje barku dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Edhe do që të qetësohem mirë, pasaj do i këtë të bëj analizat, edhe të shohim, sepse analizat duhem bërë gjithmonë shpesh, si do mos të gjaku, të feqes, që janë këto, keni vetë parasysh. Kushtojnë do të gjash shumë, vetëm një eko kushton 50.000 lekë të spitali Amerikan, dhe zgjolla që mos t'i bëja atje, të gjej një vend tjetër që pak më lirë, sepse herën e fundit pagova 300.000 lekë, por nuk ose më gjetën diçka konkrete, thjesht mora një mjekim që normale, sepse të gjithë të thonë që koliti dhe zora i rrituar është e pashërueshme, thjesht do trajtim gjatë gjithë kohës, edhe do bëhet stil jetese që ti të arsh super shëndetshëm, pijet me gaz njerë, mos i fustësh në gojë, dhe është pak e vështirë, por nuk kanë çfarë bëj, me ato dhimbje që kisha, është shumë sa ushtriva në lokal, kisha dalë me Ersin, dhe realisht jam shtrirë në lokal, merrem taksi dhe vetëm direkt në spitalin amerikan. Por e rëndësishme është jam super mirë dhe do nkurojëdhën që bëm dije në dark, edhe ato do ha prap, do bëj edhe një sallat me perime, me sallat jeshile, është mirë që ta ha gjëra jeshile, qikore dhe pse nuk kam gjetur. Edhe Adurela kërktos duhet i fosfare në gojë, sepse t'i japim fryrje barku. Edhe thashtë ju informoja dhe ju, mirë që këtu të regojmë dhe gjë, se ndryshe nuk do e kuptoni këtë video, pëse unë paka shumë deqëm edhe pse kam munguar ka shumë në YouTube. Por jam e sigur që të bëhem më mirë, sepse sot jam si lule, aqë mirë t'jesht jam pak e lodhur. Normale se kam dëndur apërsi gjithë kohën shtrirë, edhe pse di e bëra pak yoga dhe sot të bëjmë yoga. Sot dhe të bëjmë së bashku. Edhe po dëgjoni shumë zhurën për jashta, sepse kanë dalë fëmijët, është normale. Është ora 1:30, vajti gojja vonë, në fakt është gojja diell, po ne tani do ngrojmë supën, ndahëm drekën. Edhe që ose dini nga një këshill, nga një gjë për zorën e irrituar, apo për kolitin, apo për të gjërat në lidhje me zorët, më shkruani poshtë. Dhe doja që pse jo, të kisha më shumë informacion, apo eksperiencë nga ana juaj. Tani do ham edhe plasa vape. Ashtu kam bler këtë tavolinën për hekur, që e mora ishte 22.000 lekë, i thash normalisht 20, jo, tha 21, i thash në rregull, pastaj bëra gjasë në sigurika. Në fakt vërtet do i, sepse gjeta në një vend me 20.000 lekë, po thjesht nuk e kishte roz këto dhe më pëlqeu shumë, dhe më tha goca motra, më tha hajde merre me 20 dhe vajta me vrap, është shumë e bukur se është cute, ngjan vintit, ngjan kështu. Më pëlqen goxha. Erë si pas kalenca lule, këtu lule fasule, që ti dalin rrejnë dhe ti mbjelli. Nuk besoj se do ketë sukses, por do të shofim. Ja dhe dreka ime, supa e pulës, që bëra dje, me fileta pule, me perime, edhe salata jeshile dhe me perime tjera. Japim bukë dhe ruqit, si këto lejlat gjithmonë, na këto luks, mega luks do ruqi. E ruqa? Se si hatë të tjerat. Pija e veç me e preferuar që mund të pi, uj. It's a Monday morning. Do marë si snack. Në këtu kam mjetër.
që këshillohet që të hahet dhe pepperonica. Do marrë si snack një nga këto biskotat që jam e drithera, që kushtojnë diku 1800-1600 në market, dhe janë shumë shumë të mira, nuk e di. Më adhuroj. Nuk e di nëse keni provuar, nëse jo duhet i provoni, t'i jepni një shans, janë vërtet shumë të mira. Thash mos kisha më atë fytyrën e të smurës, prandaj rikodova flokët, i bëra me mash më onde dhe kanë dalë goxha cute, ndesa dhe freskusën se kështu është shumë vap. Por 15 minuta, 20 minuta ja vlen edhe pse na digjet floku. Dhe e di që do t'i mbaj më shumë kapur se sa lëshuar, të ndihem i bukur me veten. Ju kam thënë gjithmonë t'i hapi me duar ose me një krër, që i kam ndarë jetën me ta. Por ja dhe kështu. Sot i hapi me duar. E bëra pak me vajnë e nuksit që është ky. Ky vaj është super, ka aromë super të mirë, mund ta përdorni si vaj, si parfum vajor, mund ta përdorni si për fytyrën, për flokët, për trupin, për çdo gjë. Është ai me cica që është tani për verë super. Tani do ndryshoj pak mbulesat e krevatit, edhe do rregulloj, sistemoj pak dhomën se është për pak fare rrëmuj, disa libra do t'i çoj në përvende. Çok problem për të gjetur dy klëfe njësoj dhe prandaj po përdor dy të ndryshme. Këtë rozën dhe këtë me vija. Lodha, me ka që punë. Nga vapa ndoshta. Edhe s'di qa do bëj tani, realisht, jo thjesht për të gjiruar, por nuk di që për të bëj në këtë vapë. Thasht të reguloja pak domën, po ka që është, plus se kam bërë shumë rëmuj, thjesht kam lënë ca libra për tokë, do t'i ngrej, do t'i lënë për vende, edhe vendosa lavatricja, për ndaj të gjohet lavatricja, do presë edhe 20 minuta që të ndej robat, edhe këshu jetë a ime. Këto për t'u larë. Lande robat. Do bëjmë gati që do dalën dhe nga qëndra, gjithashtu po bëhet edhe koncert që nisë në orën 7. Është e bëjmë bashkia dhe po organizohet në qëndrë pa që ishtë Alban Sendera, Juli Limani. Edhe them të bëjmë një gjiro, por nuk ose kam shumë ge për koncert, sëse më pëlqejnë. Edhe po aplikoj tani hidratusin dhe dhe bëj pak make-up. Por gjithmonë make-up i sa më i thjesht. Basi fondatin do përdor këtë të Avenit, që është me SPF 20. Është më mirë që të aplikohet pas sponç thjesht duke e përdorur si krem. Më pëlqen sepse ka shkëlqim, është shumë natyrale. Po normalë që disa zona do t'i kalojmë edhe fondatinën e zarës. Qofse doni t'i shka mbuluse nuk ja sugjeroj, sepse nuk të mbulon fare, thjesht t'i jep të shkëlqimin, si që mund t'a shikoni, edhe thjesht një efekt fare të letë, si filter, pak më të erët. Më pëlqen sepse ka shkëlqim, nuk është matë, ka goxha shkëlqim dhe duket shumë bukur tani në verë, por si korektor, korektor të mirë nuk kam dhe do përdor këtë të zarës. Ndoshta është gabim se është sa vap. Është goxha e trash. Por do ta përdor edhe pak të hunda. Duhet të blej një korektor të mirë, më shkruani poshtë. Çfarë korektori keni bler ju që nuk është mat, nuk coptohet dhe nuk kushton shumë lek. Okay. Kjo është super mbulusa. Do e reguloj këtë pamje.
E mbarova dhe make-upin, ky është rezultati, unë nuk vëm kur ka që ngarkuar, ku me që po dalim brëmive, thash, t'i luej e buzët. Do i kështë shikoj në një gjithë që fardovesht, në një gjithë si eshtë, besoj, në një gjithë që mos tjetë të trash. Ka një bëra gati, vesha këtë fundin me pika që është shumë i freskët, dhe është pak fare i të i dukshë mbra, pa për punë malë. Realisht, nuk isha qatë vishja, por nuk e se vjetë shumë re. Pastaj, kam veshë këtë këna tjeren e Asosit, fundi është nga HM-ja, qantë, që është gozja kjutë, për ta thyër. Gjithashtu, kam veshur dhe atletet e Zarës, që i morën 15.000 lekë. Edhe kjo është veshja, si u duket, për një mbas dite në Tiranë, ku është shumë vapë. Besë së do marrë dhe kapse në flokëve, që t'i kap flokët. Po djerë si që tani. Si të duket mami bukur? Bukur? No comment. Shumë çudi se sa shumë ulje ka te Zara dhe te këto tjera dhe këto që janë firmë turke nuk ka fare. Realisht këto çmimet nuk i kuptoj, është vetëm kjo oferta të dytë 50% ulje, po pse ofertë është kjo? Shikoni sa janë. Realisht kjo kanatier janë nga 23.000 është bërë 13.000 lekë, një kanatier me ofertë. Isha pa kapele dhe bleva një kapele. Shikoni sa e bukur, e mora te Top Tani, edhe tani po iki për te koncerti. Sa po bërtas. Nen që çdo individ gëzon të drejtën të haj pasta, që kshu erda këtu te pastaria dhe do ha makarona se vdiqa për buk. Sa po erda në shtëpi ora 11:30 dhe tani do mbyllim vlogun që të nisë editimin. Faleminderit që u bët pjesë e videos time, mos harroni të bëni subscribe, like, të më ndiqni në Instagramin tim. Rea.me.bea. Mirupafshim, natën e mirë ose mirëmëngjes kur po e shikoni këtë video. Ciao.